Avokatët nisën një bojkot të seancave gjyqësore gjatë kësaj të mërkure. Për 3 ditë nuk do të zhvillohen seancat me përjashtim të masave të sigurimit. Vendimi u mor nga dhoma kombëtare e avokatisë ku 28 anëtarë të Këshillit të Përgjithshëm votuan pro që të bojkotojnë proceset gjyqësore në një mbledhje me dyert të mbyllura një ditë më parë. Vendimi u mor pas dhunimit brutal rreth 8 ditë më parë të avokatit Sokol Mëngjesi. Dhoma avokatëve në Vlorë është bashkuar kësaj proteste, ndërsa sipas kryetarit të saj Durim Bajramaj janë pezulluar të gjitha çështjet, ndërsa këtë javë ishin parashikuar për gjykim mbi 300 çështje. Siç jeni në dieni, dia është mbledhur Këshilli i Përgjithshëm i Dhomës Avokatisë së Shqipërisë në solidaritet të plot me dhunën e ushtruar ndaj kolegut ton avokatit Sokol Mëngjesi, por jo vetëm, dhe për problemet të tjera të avokatisë, është vendosur një bojkot treditor që nis nga sot, nesër dhe pas nesër, pra për datat 5, 6 dhe 7 qershor. Bojkoti konsiston në vendimet në proceset gjyqësore, civile, penale, administrative. Përjashtohen nga ky bojkot vetëm masat e sigurimit personal për të arrestuarit dhe kërkesat për zvendësim dhe shuarje të masave të sigurimit. Janë rreth 70-80, por dhe më shumë, duke llogaritur edhe gjykatën e shkallës partë administrative në Lushnjë, seanca gjyqësore që shtyhen. Dhe kjo sjell një kosto tek në radhë parë tek qytetarët dhe në radhë të dytë tek sistemi i drejtësisë që po vazhdon nga ditë në ditë të shkojë keq dhe më keq drejt një kolapsi të plot. Por janë të parashikuar rreth mbi 300 çështje penale, civile, administrative që për fatin e keq seancat e radhës do t'i kenë në shtator ose në tetor. Por çfarë mesazhi duan t'i japin dhe të përcjellin avokatët me këto protestë dhe bojkot të seancave? Atëherë mesazhi i parë është që avokati, ky është mesazh për qytetarët, por jo vetëm për qytetarët, sepse nëse në rastin konkret kemi dhunë fizike ndaj avokatit Sokol Mëngjesi nga një qytetar, klienti i tij, që është rast skandaloz, është e pastër për shkak të detyrës, por nga dita në ditë ne kemi dhunë verbale dhe nga institucionet shtetërore. Duam t'i japim një mesazh që avokatia është institucion dhe avokatia nuk preket, sepse një ditë do të ke nevojë të gjithë për avokatin. Si ata që dhunojnë fizikisht, por dhe ata që dhunojnë verbalisht apo psikologjikisht, një ditë do të kenë nevojë për avokat dhe kjo është treguar. Po të shkosh në gjykatën e posaçme, ata që dhunojnë verbalisht kanë nevojë për avokat. Dhe aty fillojnë pasaj të kuptojnë të drejtat e tyre, por jo, ne duhet të respektojmë avokatin në të mirë dhe në të keqë. Në vim pritet që avokatët të ndërmarin masat të tjera, ndërsa kërkojnë sensibilizimin e opinionit publik, por edhe të organeve shtetërore. Gjithashtu, Këshilli i Përgjithshëm ngriti një komision të përbërë nga të gjithë kryetarët e dhomave, të cilët do të përgatisin një platformë drejtuar Komisionit të Ligjeve për të bërë ndryshime thelbësore në ligjet materiale dhe procedurale.